Banoret e Big Brother VIP Kosova 4 grimojnë Labinot Rexhën si femër, shtëpia shpërthen në të qeshura. Në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova 4 vazhdojnë momentet gazmore. Dhe këtë herë në qendër të vëmendjes ka qenë Labinot Rexha. Banoret e shtëpisë vendosën ta transformojnë atë plotësisht, duke i bërë një grim të plotë, ashtu si një femër. Vajzat, të udhëhequra nga Benita dhe Shkurta, morën në dorë të gjitha produktet e grimit dhe u përkushtuan me plot kreativitet. Nga hijet të syve te ngjyra e buzëve, Labinoti u lyer në detaje, duke u shndërruar në versionin e tij më komik deri më sot. Ky moment u bë për të disponuar banorët dhe për të sjellë atmosferë të mirë brenda shtëpisë, ndërsa të gjithë shpërthyen në të qeshura sa herë Labinoti shikonte veten në pasqyrë. Pas përfundimit të makeover-it, Benita dhe Shkurta e morën Labinotin për të vallëzuar, duke krijuar një skenë plot humor që argëtoi banorët e tjerë dhe solli shumë pozitivitet në shtëpi. Ky moment i lezetshëm po komentohet gjerësisht edhe nga fansat në rrjetet sociale, të cilët po shijojnë çdo situatë të këtij edicioni të Big Brother VIP Kosova 4. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.